Rikthehemi mbas publicitetit me rubrikën tonë të fundit, jo tamam të fundit. E fundit, po, e fundit si rubrikë, se pastaj është qershiza mbi tortë, është monologu Erion Kristo. Jemi me akuzën e natyrisht kemi një akuzator i cili... Po, një akuzator, një mik të dashur të studios Bardhazi, ai është një pedagogist i shkëlqyer, Fiqiri Çifliku, faleminderit që jeni me ne. Mirë se erdhe Bardhazi. Është shqetësuar për diçka, do na e thotë vetë, se ç'pati, pse u shqetësua, çfarë i ndodhi, pse u mërzit. Në fakt shqetësimet janë të përditshme, por shpesh herë ato e kalojnë atë masën. Tani cila është cila është akuza juaj dhe kujt i drejtohet ajo akuzë? Është në dy pjesë në fakt, nuk po vë një emër sepse emri do dali, do dali vetë. Akuza është në lidhje me humbjen e identitetit kombëtar në arsim dhe zbehjen e rolit të mësuesit si misionar. Po. Po nuk dua të drejtoj gisht sepse në qoftë se drejtoj gisht atëherë një është i drejtuar dhe tre janë nga për t'u gjetur. Dhe duhet të argumentoj pse. Po e nis me një fakt shumë të thjeshtë. Ditën e djeshme kulmoi Halloween i famshëm. Kishim një javë që na trokisnin në derë. Karamele apo lek. Fëmijë, të lyer, të ngjyer. Dhe ajo që më nxiti më shumë dje për të reaguar dhe sot për të ardhur për të akuzuar, ishte një kërkesë e një çerdheje që i kishte porositur nënat t'i lyenin fëmijët dhe t'i vishin bukur për t'i çuar në çerdhe. Në çerdhe? Po. Pra do i vishin fëmijët si shejtenër? Si shejtenër, me kunguj e me gjëra për t'u zbukuruar në mendjen e tyre për të shkuar në çerdhe. Për festën kombëtare të Halloweenit. Nuk e di se ku lidhet... Do ta shpallim festë kombëtare. Po. Kështu i bie. Për mendimin tim, po festohet në mënyrë më madhështore se festa e flamurit. Për këtë të garantoj. Shtriganët, kaluam ke Halloweeni, po. Një festë e importuar, një metamorfozë. Po pse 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 e ngre kështu në këtë formë akuzën? Kush e ka fajin për bjerrjen e le të themi respektit ndaj ndaj figurës të rëndësishme të mësuesit? Se me sa kuptova unë kjo është akuza juaj. Kush e ka fajin për këtë? E ka fajin shteti, e ka fajin sistemi, sistemi, po e ka fajin. Të gjithë kanë vendosur një gur të vogël në këtë strukturë jo solide për ta forcuar rolin e mësuesit. Sot mësuesi është i lodhur, është i frustruar, nuk e gjen veten aty ku duhet, nuk po arrin të luajë atë rolin e misionarit që ka, të ndezin sytë e fëmijëve. Po çfarë roli ka misionari? Sepse ai me fjalën e vet, me atë prekjen që i bën nxënësit, arrin të ndezi tek ai kureshtjen. Nuk po arrin ta ndezë kureshtjen. E ndez telefoni. E ndez telefoni, por demokracia dhe qytetari nuk edukohet nëpërmjet klikimit. Jetohet, edukohet duke folur me të, duke biseduar me të, duke i... Ça bisedash bëjnë ata se ja konkretisht, kemi një mësues në klasë, i thotë, fëmijë të dashur, hapeni librin faqen 73, ushtrimi me kimi, dy poçe me ujë, tre poçe me gjalpë. Ça, ça i edukon ai, asnjë gjë. Pikërisht pra, nuk, roli i mësuesit nuk duhet të jetë në transmetimin e fakteve. Faktet mund t'i gjesh gjithandej në mënyrë të hapur, nëpërmjet internetit sot është mundësia, inteligjenca artificiale, që mua nuk më shqetëson përdorimi i saj, mua më shqetëson më shumë përdorimi i inteligjencës njerëzore. Kjo është kufizuar. Po zgjerojmë inteligjencën artificiale, por po cënojmë inteligjencën njerëzore. Dhe kjo na cënon në atë pjesën e edukimit qytetarit. Ne nesër nuk kemi qytetarë, ne sot vuajmë nga nga kriza të ditëpërditshme. Mos ndoshta e ka fajin dhe vetë mësuesi këtu, sepse vetë roli i tij është, le të themi, nuk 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 shikohet siç ka qenë më përpara. Nuk shikohet, sepse këtu roli jo vetëm i mësuesit. Sepse dhe përgatitja e tij në disa në disa mësues lënë për të dëshiruar, ja kam raste konkrete edhe nga fëmija im, që shumë mësues për shembull nuk janë në atë lartësinë që Është statura e mësuesit për të dhënë lëndën e duhur. Në 35 vite, thashë dhe më përpara, ne kemi vendosur një gur të vogël për ta shkatërruar këtë, kemi hedhur një gur të vogël për ta hedhur, për ta hedhur në erë sistemin. Dhe në fakt jemi sot duke vuajtur pasojat e asaj rruge që kemi ndjekur deri tani. Pra ti mendon se ka vërtet sot që flasim mësues ekselent gjuhe dhe a janë të gjithë të mirë? Ekselent gjuhe, matematike dhe lëndësh të tjera. Por ka edhe mësues që duhen parë dhe për këtë sistemi duhet të bëjë një veting. Një veting të plotë të arsimit, duke i dhënë rolin e vet, duke i dhënë rëndësinë e vet, duke e vlerësuar. Si duhet të jetë ky veting? Duhet përjashtojë, duhet përjashtojë, domethënë nga mësimdhënia ato mësues të cilët nuk duan ta, nuk e japin dot lëndën që janë ngarkuar për ta dhënë. Çdo individ që nuk e shef si mision, por e shef si profesion, nuk duhet ta bëjë më këtë punë. Profesion mund të bëjë gjithçka tjetër, hidraulik, elektricist, çfarë dojë, por jo mësues, sepse nuk e merr dot rolin e atij filozofit të edukimit. atij filozofit të përditshmërisë. Fiqiri i dashur, a është problem sot në shoqërinë shqiptare që shqiptarët nuk dinë të flasin shqip? Është problem i madh. A është problem i mësuesve ky është ky është dështim? Është problem i shoqërisë, është dhe problem i shtetit. Dhe kur thashë që kemi Po jo, jo, ky ka emër tamam. Ka emër, janë të gjithë faktorë. Ore zotri, çfarë i intereson atij privatit që merr një mësues sa për të thënë, sepse lekët i merr po njësoj, dhe atë mësuesin e ka sa për të thënë aty. Dhe fëmijët tanë, dhe po, fëmija nuk mëson asgjë. Po, dhe fëmijët tanë nuk mësojnë asgjë. Por, por nuk duhet t'ia vesh mësuesit gjithë këtë barrë. Sepse po mësuesi, po mësuesi punon, punon, ka shumë mësues që punojnë me shpirt. Po. Nuk mohoj që mund të ketë dhe atë kategori që duhet bërë vetting për ta spastruar nga radhët e arsimit, por ama edhe shoqëria duhet të jetë e vëmendshme me fëmijët e tyre. Po. Nuk e kanë bagazhe që i shkojnë i lënë te kutia me kyçe dhe pastaj dalin në qytet për të bërë xhiro për turizëm. Po ça duhet bëjë një prind o Fiqiri tani? Duhet ndjeki punët, ato 1000 punë që ka, apo duhet ndjeki se si shkoi ora e gjuhës, ora matematikës? Ta ndjeki dhe të informohet për atë që ecurinë që ka fëmija në shkollë. Po. Jo thjesht ta çojë, ta dorëzojë dhe ta marri. Nuk është paketë. Të informohet, Po ministria ça bën o zotëri i dashur? Ça bën ministria? A i kontrollon këto institucionet private se mirë publiket? A i si i kontrollon këto institucionet private në stafet arsimore që marrin, në mënyrën si i përzgjedhin, në mënyrën se si realizohet programi mësimor aty brenda? Aktualisht, po. unë e konstatoj dhe e them me zë, e kam thënë edhe brenda strukturave ku kam qenë, sistemi po. arsimor i kontrollit administrativ, po. çalon është i copëzuar, është një, një zinxhir i tejzgjatur. Po. Komanda bëhet si telefoni i prishur derisa shkon afër shkollës dhe humbet sensin e kontrollit. Roli i kontrollit të ministrisë ke institucionet publike është zero. Është i vakët, është i vakët. Nuk them është zero. Sa herë shkon inspektori që inspekton institucionet private? Në kuadrin e inspektimit administrativ. Letra. Jo në kuadrin e vlerësimit të sistemit se si ecën. Ne çalojmë gjithashtu edhe ke, ke sistemi i vlerësimit të nxënësve. Te këto sistemet e famshme të vlerësimit maturë shtetërore, të po, provimeve po. kombëtare të arsimit bazë. Po. Sepse çfarë ndodh me ne? Ne vlerësojmë vetëm rezultatin sasior, notën. Dhe çfarë ndodh? Fillon një marrëveshje e heshtur midis prindrit, mësuesit, të japim, të marrim, bëhen dhe pazare. Pra jemi ne, jemi sot ne në kushtet e mi... Ne në maturë shtetërore masim a mori 9, a mori 10. Ne nuk e vlerësojmë nxënësin se çfarë formimi ka marrë, se çfarë certifikatash merr për vullnetarizmin, për marrëdhënien shoqërore në pra, klasë. Pra ajo pjesë që ti thua mision. Misionin nuk e realizojmë. Ne ngelemi tek faktet. Është e sigurt që ne nuk kemi vuajtur nga nga mhm. pjesa e IT-së. Mhm. Edhe pse nuk kemi pasur që në klasën e parë IT-në. Ne nuk kemi vuajtur nga gjuhët e huaja, edhe pse e kemi pasur të kufizuar. E po. kemi mësuar shumë shpejt anglishten, italishten, frëngjishten apo gjuhë të tjera. Ne vuajmë sot për edukatën. Ne vuajmë sot për mënyrën e komunikimit. Pra, dhe kjo reflektohet në rrugë, kjo reflektohet në autobus, kjo reflektohet në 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 dyqan, që nuk ta hap rrugën fëmija. Dhe ky është problemi. Pra është një cikël i gjithë, janë shumë faktorë që kanë ndikuar. Prandaj dhe unë nuk thashë një emër konkret. Prandaj duhet që të ketë një studim të gjithëpërfshirës, ku ministria të marrë rolin kryesor, ku të ftojë në tryeza diskutimesh, ku të marrë masa për të ndryshuar sistemin dhe të vlerësimit dhe të organizimit, duke e zvogëluar dhe t'i japim mësuesit rolin, duke e zhveshur nga puna administrative. Sot, e dini ju që mësuesit sot nuk kanë kohë, nuk kanë kohë vërtet të merren me nxënësin sepse fillojnë me SMIP-in, po pse me ça merren ata? Kanë shumë aktivitete për të kryer po, dhe këto i marrin kohën e marrjes me fëmijën. Atëherë, për ta përmbledhur, përballë po. kamerës, edhe një herë akuzën. Edhe një herë akuza ime është atje. Akuza ime është që të kthejmë identitetin, të forcojmë identitetin kombëtar dhe t'i japim rolin dhe misionin e nevojshëm mësuesit. Kam edhe një pyetje të fundit fare. Jemi ne në kushtet e një emergjence kombëtare paditurie dhe mësimnxënie. Çdo ditë që kalon, po. pasojat do të jenë edhe më të tmerrshme për për Shqipërinë. Dhe faji këtu, dhe faji këtu ku rëndon? Palën kryesore e ka shteti. Palën kryesore e ka shteti. Okej. Mirë, ne të dy do t'ia lëmë Erion Kristos studion, sepse ai do ta mbylli Bardhezinjtë sonte me monologun e tij, që është infrastruktura morale.